Mirë mëgjes, ndërruar shikues, është fleshi informativ në News 24. Banka e Shqipërisë po punon për një rregullore të re e cila do të përqendrohet tek mbrojtja e kredimarësve. Lëvizja e bankës vjen pas situatës shqetësuese që preku shumë qytetarë të cilët kishin marrë kredi të vogla në institucione jo bankare. Guvernatori Gent Seiko deklaroi në rregullatore do të parashikohen filtrat fort për klientët, si edhe parashikohet rishikimi normave të interesit për mikrofinancuesit. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tregon në një intervistë për News 24 strategjinë që do të ndjekë opozita 8 muaj para zgjedhjeve, ku sipas tij do të protestohet dhe njëkohësisht do të punohet në terren për të shpjeguar qytetarëve programin dhe alternativën. Nën kryetari i Partisë Demokratike thotë se në përzgjedhjen e drejtuesve politik, Berisha tregoi se kërkon bashkimin e partisë. Bardhi kërkoi kujdes me primaret, pasi vlerëson se mund të shkaktojnë destabilitet në parti. Pas dy vitesh në krye të policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku është larguar nga detyra. Burimet konfirmojnë se Rumbullaku ka deleguar kompetencat te Sokol Bishga, aktualisht zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Bishga do të ushtrojë funksionet e kryepolicit deri në zgjedhjen e drejtuesit të ri. Ndërkohë, Ministria e Brendshme hapi garën këtë tente për pasuesin e Rumbullakut. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha në mbledhjen e thirrur do të njoftojë hapjen e garës për konkursin për zgjedhjen e drejtorit të ri sipas ligjit të ri të policisë së shtetit, që ka hyrë në fuqi, ku pas aplikimeve komisionit do të bëjë për zgjedhjen. Në këtë takim do të marrin pjesë të gjithë drejtorët e policisë së qarqeve, drejtorët e përgjithshëm i policisë së shtetit, si edhe drejtuesit e departamenteve të ndryshme. 30-vjeçari Esmeral Balla e pranoi se ishte ai që e vrau të atin, por pretendon se ngjarja ishte aksidentale. Duke rrëfyer krimin, në polici 30-vjeçari tha se debatet nisën për parat e munguara në shtëpi dhe se ishte i ati që e kërcënoi me armë. 30-vjeçari e fsheu trupin në një pus bashkë me një shokun e tij, i cili po ashtu u arrestua. Zbardhen detajet e reja në lidhje me atentatin e së mërkurës në lokalin e Don Bosco, ku mbetën plagosur Kastriot Elezi dhe Renaldo Metushi. Sipas burimeve, autorët kanë ndjekur prej disa ditësh lëvizjet e shenjestrës. Madje ata kanë pritur me makinë 30 minuta në afërsi të lokalit, me makinën të parkuar në një cep pallati, duke u siguruar edhe për tavolinën ku shenjestra e tyre ishte ulur në lokal. Shtesa natyrore e vendit e varur nga ulja e numrit të grave që lindin është në rënje të shpejtë. Të dhënat e censusit 2023 tregojnë se një numër i madh grash në moshë riprodhimi nuk kanë fëmijë, ndërsa fokusi i tyre në karrierë dhe emigracioni i burrave janë faktor të rëndësishëm në këtë fenomen. Një ditë pas vizitës së numrit 2 të qeverisë serbe në Rusi dhe deklaratave se Serbia nuk do të antarësohet kurrë në NATO, Bashkimi Evropian reagoi duke kërkuar nga Beogradi zyrtar që të mos thellojnë marrëdhëniet në Moskën. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian tha se vulin sillet sikur nuk ka ndodhur asgjë pas pushtimit rus të Ukrainës, ndërsa nga qeveria e Serbisë të shpreh qartë për qëndrime të tilla. Në Itali, lidhja jashtëmartësore e Ministrisë së Kulturës me një bashkëpunëtore që i kishte premtuar emërimin si këshilltare ka futur në siklet qeverinë e Giorgia Melonit, pasi ka pranuar lidhjen. Ministri ka thënë se bëhet fjalë për shantazh dhe ka mohuar se ka përdorur para publike për pjesëmarrje në aktivitetet të dashurës së tij. Ndërsa këtë fundit kanë nxjerrë dokumenta për lëvizjet e saj dhe akuzon se shantazhet bëhen në qendrat e larta të pushtetit. Oficerët e policisë në Munich hapën zjarr ndaj një personi që mbante një armë zjarri në një zonë pranë një muzeu të historisë e epokës naziste të qytetit dhe pranë konsulatës izraelite. Personi u plagos dhe më pas humbi jetën, tha policia në rrjetin social X, pa dhënë detaje për identitetin e personit. Ata gjithashtu thanë se nuk kishte asnjë provë për ndonjë të dyshuar tjetër të lidhur me incidentin. Ministria e Jashtme e Izraelit tha se konsullata në Munich ishte mbyllur kur ndodhen të shtënat dhe se asnjë personeli i konsullatës nuk ishte lënduar. Presidenti francez Macron emëroi Michel Barnier si kryeministër pothuajse 2 muaj pasi zgjedhjet e parakoshme në Francë përfunduan në bllokim politik. Barnier, 73 vjeç, do të pasojë në detyrë Gabriel Attal, kryeministrin më të ri të Francës. Barnier do të ketë sfidën e rëndësishme për të nxitur reformat dhe buxhetin e vitit 2025 përmes një parlamenti thellësisht të ndarë.
Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se Izraeli duhet të ketë kontroll përhershëm të kufirit mes Gazës dhe Egjiptit. Ai përsëriti qëndrimin se Izraeli duhet të mbajë kontrollin e kufirit për të parandaluar kontrabandën e armëve drejt Gazës dhe furnizimin e Hamasit dhe shtoi se ishte jetike siguria që Hamasi të mos përsëriste më sulmin e 7 tetorit ndaj Izraelit. Përfundojnë 8 netët e festivalit të komedisë Coco Fest në Korçë, ku komedia Karnavalet e Korçës me regjitë Erion Isajt u vlerësua shfaqja më e mirë. Ky ishte flesh informativ në News 24.